të ndëruar qytetarë, kanë betër vetëm edhe pak orë deri në ndryrimin e vitit, ku do të hedhë një moment i paharrueshëm e i rëndësishëm i cili vjen bashkë me vitin e ri, siç është liberalizimi i viza për qytetarët e Kosovës. Dëshiroj të shpreh gëzimin tim për këtë arritje, që e sjell një hap të rëndësishëm drejt lirisë dhe lëvizjes për qytetarët e Republikës së Kosovës. Ky është një moment i madh për të gjithë ne, me shpresë për një vit të mbushur me suksese dhe përparim. Uroj që ky vit i ri të sjell plot lumturi, shëndet dhe suksese për ju dhe familjen tuaj. Gëzuar vitin e ri 2024.